Prej sa vitesh je anëtar i Partisë Demokratike? Tashi unë e thashë më para, quhem Kadri Kamberi në një fshat Rozhdije. Po. Jam anëtar i kësaj partie gjithë nga fillimi. Ai kryetari i partisë së fshatit më pajisi me një dokument, po unë kaq vjetë po bëj edhe me iku. Keni marrë pjesë në votime gjithmonë? Unë do t'u them atyre dhe kur të vdes të më lënë një vend që të dalë e të votojnë për Partinë Demokratike. Çfarë moshe ke? Po mosha nuk tregohet sepse kam asë e më hani me sy, po jam 82. 82 vjeç. Sot ke ardhur nga Ruzhdia për të Jo, votuar. unë kam ardhur këtu, por di që gjithë nga fillimi rrugës Malësisë Madhe deri në kufi me Malezi, në Elbasan metalurgji, në naftë, aty edhe në gjelbrimin e bashkisë, edhe prap them të punoj, ama më shikoj syri edhe më dëgjoj veshi mirë. Faleminderit. U faleminderit edhe juve.